i minu, se se hapi e nuk për t'kaloj popli lirë. Po për t'hapë rrugë nuk me kalu ma kështeti e hapi, ha? Edhe vini, vini në popu. Sot e ke ka përni të nesë, nuk e kemo. Shefa, të arë mu kap shefa do t'kap në. Du fort, qef shete. Ka vini ma i masi, Toni. Du fort. Ka vini ma i masi, Toni. Se shti. Shohim këto pamje të drejtë për drejta nga